It's all right. You learn. Okay, like. I have to swing first. Hmm? I have to swing first. No, you gotta learn first. No, I have to swing. Hmm? Shut up, Montas. No? Shake up one. Atëherë nuk kemi përdhur mua ato. Por sot, jo. D'akord? Hmm? Am të fol me ty japonisht, am të fol shqip. Ha? Because të zë marjet, o ka thot si nuk ki të fol shqip me shiken. Ha? Thuj të zë marjet, unë e fol shqip, thuj. Hajt, thuj të zë marjet, thuj unë e fol shqip. Thuj. Hajt, e herë. No. Zdo mi thonë? No. Në, pra, jesë nervesht, atëherë, ashtu kështu. Po jetë ne ohet atëher. O tu, a më vëndë tash? Papi, Mimi, një. Mushroom.